Aktualisht gjendemi në një pjesë të fshatit të shtupes të rrugovës. Situata në këtë pjesë nuk është e mirë. Zjarri ka filluar të shpërndahet në tufa-tufa të ndryshme, duke shkaktuar një djegje të madhe në këtë pjesë të kodrave të rrugovës. Situata, siç po shihet edhe tash aktualisht, nuk është edhe aq e mirë, pavarësisht intervenimit të policisë, zjarrfiksve, forcës sigurisë së Kosovës, po ashtu edhe kufurit me helikopter. Mirpo, përmëgjërsisht ne do të flasim me njërin nga banorët, i cili na ka sjellë në këtë pjesë, e cila e tregon më së miri gjendjen e këtij fshati. Pra, i nderuam, amahet emrin mbi emrin lutna dhe tregon ku jena tash aktualisht edhe qysh është situata, nuk po të pyes për shkak që përshojmë që është shumë e rënë, tregona kur ka fillu ky zjarr dhe kur ka fillu me dalë kështu pikë kontrollës, më shpërndan në pjesë të ndryshme. Spaj, përshëndetje, unë quhem Beknikçi. Zjarri ka fillu qysh të premten, apo këtë premte që vjen ban 2 javë, që ka fillu një pjesë që të që përfunit që ti i kërshit. Situata ka qenë ma e letë, deri këtë ditë të funit, thajmë këtë 2 ose 3 ditë. E këtë 2-3 ditë të funit era ka të i kalu shpejtësin në cilin ka qenë të ofrujme, një ritëm shumë atë nga dalëshme, ta shashtë me një ritëm shumë të madhë. Jeta ka njësë vëshmu vështirësu, por rëzikon shumë shpi, si po është që i kemë shpit ku kemë jetu dimen edhe verë, si ku nëllët ku në stanet, edhe po mundohem me bo maksimumin. Në dhe na si banorë, disa prej banorëve, kemë nejë derin 3-4, derin me nxjes dhe më thonë natën, tu mundu me shuj. Me gjithë se kemë pasë edhe sukses shumë të madhë, po ditën ku po frynë era, mas mesit ditës, po të i kalon gjithë qka, po eskalon situatë. Kur ka fillu me ditë kështu që pëse mund është nga spjegu me eskalu situatë, dhe sojnë i të nashtë në intervenimin e institucionet sigurisë në vendit tonë? Unë tash këto 3 ose 4 ditët e fundit, dhe më thonë veç ka dalë gjithë qka jashtë kontrole. Javën e parë, zja fiksat veç e kanë pasin në kontrolë situatën, kanë bo maksimumi, për arsye që edhe tereni po shihet, tereni është shumë i vështirë, kanë bajt me çanta në ujë edhe zjarr fiksat edhe banorët, me gjithë se edhe janë të bajt edhe banorët çanta në shpinë me ujë nëse i patë rrugës. Shkaku edhe i terenit, mundësia e intervenimit, mundësia e ndalesës zjarrit, shuri zjarrit, është shumë e vështirë. Sa i përket institucioneve, tu fillu prej zjarr fiksës, festekes, policisë, këforit, jënë mundu e kanë bë maksimumin. Dëmëron kanë intervenu shumë herët në mëngjes, edhe deri ka 12 ora veç po thuja kanë pasë gjithë që kanë nën kontrol. Nështë ta keni pasë rast me i padhe në përmedja që kanë raportu që është nën kontrol. Sot, deri ka ora 12 ka qenë gjithë që kanë nën kontrol. Zjarë jo kanë të përmatë shumë atë buka. Ta shtë atë pike, nëse jem të e parë atë pikin atje, e ka te i kalu asfaltin edhe është të shku drejt bregut Molix, që shi thomë na po Maja Molix, që nuk kanë mundësi me intervenu asë një loj automjeti për momentin që atje ku ka fizu. Vetëm nëse dalin nërë, po ku dalin nërë të automjeti në fizu poshtë, në kam sorë është pak e shtirë me 30 litra ujë në shpinë, janë masë shumë e vogëlë. Inderun, faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve. Atëherë, ne po e lëmë me këto pamje të pjesës fshatit shtupes të rrugovës, i cili edhe aktualisht sa jemi ne duke folur tani, është duke vazhduar zjarri i madh si shihet edhe në pamje.